Shabon Murseli, babai Naim Murselit i dyshuar për vrasjen e bashkëshortes së tij Liridon Ademajt, ka konfirmuar se ka atakuar djalin e tij në burgun e sigurisë së lartë, ku ai ndodhet pas arrestimit. Takimi mes tyre sipas Shabon Murselit ka ndodhur gjatë ditës së premte, ndërsa shton se djali i tij i ka thënë se nuk ka gjish në vrasjen e Liridonës. Sipas fjalëve të tij, Naimi as nuk ka paguar 30.000 euro, as nuk ka blerar, as nuk e ka ditë për vrasjen atë natë, tha Shaban Murseli. Kujtojmë që në pranga për ngjarjen ka ndërën Naim Murseli, personi që dyshohet se ka paguar për vrasjen, Granit Plava, vrasësi i dyshuar i Liridonës, dhe Kushtrim Kokalla si organizatori dyshuar i planit të vrasjes dhe personi i fundit i arrestuar pas ditën e djeshme, Tom Dodaj, i cili dyshohet se i ka shitur armën e krimit, Naim Murselit.